Që është për tepër si një farë respekti ndaj të vdekurve, sepse kjo festa u ka pasvestuar edhe në Meksik. Dhe në fakt, unë e di që aty ka originuar. Dhe me thënë, të gjithë familjarët, po, dita e të vdekurve, aty që folim më shkonin dhe respektonin të vdekurit e tyre me kukulla. Dhe, në një farë mënyrë është një farë celebrimi i edhe vdekjes, sepse është mendimi që jeta dhe vazhdon. Nuk mendoj që ka kështu zanafi.